Gjekë Marinaj kthehet në Shqipëri me një vëllim poetik kushtuar dashurisë. Paradigma e Parajsës, kështu quhet vepra e fundit që i kushtohet muzës së tij të përjetshme, Dustinës. Një ide që të marrësh pak nga të gjitha dhe ta kulminosh atë në një dashuri që është më tepër romantik, nuk mund të isha kurrë poeti që jam pa frymëzimin e saj. Krijimtaria e Marinaj kur ishte i ri nisi me poezi të forta kundër sistemit të diktaturës që mund t'i kushtonin jetën, ndërsa tashmë përqendrohet tek ndjenja më e lartë, ajo e dashurisë, por a ka ndryshuar edhe mënyra e të shkruarit për të? Poezia, kur shkruhet në rini, është diçka që del direkt nga shpirti. Sot, unë e di eksaktësisht se si është poezia e rrirë. Miku i tij, publicisti Preç Zogaj, e përkufizon këtë botim vetëm me një fjalë. Është poezi që ka shumë dritë. Dritën letërsi dhe nartë duhet të shpiket, se nuk ekziston. Nuk munguan çmimet për letërsinë dhe poezinë e mirë. Poetesha italiane Rosalba Fantastico di Castron rrëmben çmimin The Bubble Prize. Jam plot ndjenja, por sigurisht me emocion më tepër. Dhe është shumë i rëndësishëm ky qytet dhe kjo tokë ku ndodhem, sepse ndjehem si në shtëpi. Ndërsa çmimi është një gjë që unë kam dashur. Krijimtaria Gjekë Marinajt është e përkthyer në shumë gjuhë dhe e vlerësuar nga kritika ndërkombëtare, ndërsa e ai kësaj radhe për lexuesit shqiptar vjen me veprën Paradigma e Parajsës.